Në daljen e radhës për të denoncuar skandalin me inceneratorët, Monika Kryemadhi deklaron se prova të reja janë dorëzuar SPAK ndaj kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliaj. Si pasaj në dokumentet që janë vënë në dispozicion drejtësisë që po eton aferën e inceneratorëve, vërtetohet se Bashkia e Tiranës ishte në dieni që në vitin 2016 për kërkesë për inceneratorin e Tiranës, pasi kishte dy përfaqësues të saj në komisionin për dhënien e koncesionit. SPAK të mos shkojë me pushime për të vendosur përpara drejtësisë shkelësit e ligjit dhe të gjitha procedurave shtetërore. Kush ka sy të shohë dhe kush ka vesh të dëgjojë? E kupton qartë rolin e kryetarit të Bashkisë Tiranës për të bërë të mundur realizimin e koncesionit korruptiv të Tiranës. Pas transmetimit të një materiale filmiku rrëfet me dokumente e gjithë procedura e ndjekur, që sipas Monika Kryemadhit është bërë në shkelje të ligjit të veçqeverisjes vendore, ish kryetare LSI-s e parsyet pse Erjon Veliaj duhet të merret si i pandehur nga SPAK për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Erjon Veliaj gënjen në komisionin hetimor dhe thot se ka një gërm G në vendimin e Këshillit Bashkiak. Ku ja ku e keni, shikojeni, ky është vendimi i Këshillit Bashkiak, nuk ka fare gërm G. Nuk ekziston në një vendim që ai i referohet. Edhe sikur të kishte, ky vendim daton një muaj pasi kontrata koncesionare ishte miratuar dhe 8 muaj mbasi ai ka hedhur firmën kur ka rënë dakord për të marrë një angazhim financiar që i ka ndryshuar të gjithë fatin koncesionit. Erjon Veliaj kishte dhënë dakordsinë e Bashkisë Tiranës për të marrë përsipër 91 milion euro pagesa, siç kërkoi paraprakisht për të vijuar procedurat koncesionare. Për të njëjtën çështje, edhe Partia Demokratike doli para mediave për të deklaruar se në aferën e inceneratorëve mund të jenë të përfshirë edhe persona nga Rusia. Kush gënjeu sikur kompania në Holland kishte eksperiencë ndërkohë që ajo thjesht ishte një guack? Pse Edi Rama i dha një guacke plot 8 pik bonus? Pse u krijuan guacka bia, guacka nona, guacka gjyshe? A kishte shtetase ruse që financonin në emër të guackës gjyshe? Ku shqiptar ditë thotë se ku shkuan parate inceneratorve? E pra shtetas huaj, përfshi shtetas rus, e din se ku shkuan parate shqiptarve. Ku shpërindal dhe sot drejtorit të ndërpresim financimet për korupcionin gigant të inceneratorve? Janë pytje shumë thjeshta për qytetarët, por fatkeqësisht shumë të vështira për drejtsinë e sorsit. Nga hetimet e kryera deri më tani nga SPAK pas denoncimeve të bëra nga opozita, të arrestuar janë ish ministri i mjedisit Lefter Koka dhe ish deputeti socialist Alqi Blako.